Zonja dhe zotërinj, dhe për të folur sa i përket zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, situatën politike atje, por edhe çështje të ndryshme që shqetësojnë publikun amerikan dhe se si po shkojnë, do të kam të ftuar në studio zotin David Felsen, politolog, i cili vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti Felsen, përshëndetje dhe faleminderit. Mr. Felsen, thank you for being here. Thank you, and thank you for having me. It's good to be here. Faleminderit që jeni këtu. Do ta përkthej unë zotin Felsen, do të jetë një përkthim simultan live, ndërkaq do të kemi edhe në një lidhje me Skype në Florida zotin Klarenc Novaku. Florida është një shtet faktikisht tejet i rëndësishëm sa i përket zgjedhjeve për Senat, por gjithashtu edhe për Kongres. Ka edhe DeSantis, guvernatori, i cili përflitet prej kohësh si një kandidat i mundshëm presidencial. Zoti Novaku, përshëndetje dhe faleminderit që e gjetët kohën për këtë hapësirë intervista. Përshëndetje, me brama. Po e hap me ju me që ju ndodheni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a votuat? Po, patjetër, demokracia botën e ka të shenjtë. Si paraqitej situata? Kishte tensione? Në përgjithësi tensione nuk ka në kutitë e votimit, mirë po në mëngjes në përgjithësi votoi republikanët, demokratët lit për minutën e fundit. Po pse ndodh kjo lloj gjëje sipas jush? Domethënë pse republikanët janë të parët që shkojnë në votime? E kanë më në kulturë ta mbarojnë atë dhe të vazhdojnë me ditën e tyre. Është pak a shumë si në Shqipëri. Në Shqipëri dhe demokratët të fundit votojnë. E kuptoj. Zoti Novaku, do të lidhemi sërish së bashku. Mr. Felsen, how do you see the results in the States? First of all, I think there is victories se for both Democrats së bashku demokratët dhe republikanët. On the one hand, në njërin krah, the Florida outcome rezultatet në Florida tregojnë se guvernatori DeSantis mund të jetë një kandidat shumë i fortë për republikanët në 2024. Ai doli shumë mirë në Florida. Vota hispanike shkoi drejt republikanëve më shumë se ndonjëherë më parë. Në krahun tjetër, demokratët janë të çliruar sepse ajo që u cilësua vale kuqe e republikanëve nuk ndodhi. Është e mundshme që demokratët do të mbajnë senatin, megjithatë republikanët do të marrin dhomën e Kongresit. Dhe rezultati është ne do të kemi një lloj blokade sa i përket kalimit legjislacionit për 2 vitet e ardhshme. Gjithsesi, nëse shohim tek ngjarjet historike, ka 2 instanca në kohët moderne kur partia qeverisëse nuk ka humbur zgjedhjet afatmesme. Kjo ka ndodhur në vitin 1998, kur presidenti Clinton fitoi zgjedhjet afatmesme, dhe në 2002-shin, kur George Bush i ri fitoi zgjedhjet afatmesme pas ngjarjeve të 11 shtatorit. Por normalisht, partia në pushtet, ata e humbin Kongresin thuajse gjithnjë në zgjedhjet afatmesme. Kjo nuk është diçka që nuk pritej. Ajo që nuk pritej është fakti se nuk ishte një humbje shumë e madhe për demokratët. Mund të shohësh disa fytyra të lumtura tek demokratët. Gjithashtu edhe brenda republikanëve mund të ketë disa shqetësime rreth mbështetjes së Trumpit për disa prej kandidatëve. Duhet marrësh gjithashtu edhe në konsideratë se kemi shumë probleme ekonomike brenda Shtetit të Bashkuara të Amerikës dhe globalisht. Për shembull, inflacioni i lartë, gjithashtu zinxhirët e furnizimit, dhe gjithashtu, dhe gjithashtu, dhe përveç këtyre të tjerave, demokratët ja dolën. Dikush duhet që të marrë me mend
Republican Party, brenda republikanëve, what ex-President Trump çfarë ish presidenti is Trump going to say on November 14th. çfarë do të thotë ai në datën 14 nëntor. Zoti Novaku, çfarë mendon ti se do të thotë Trumpi me datën 14 nëntor? Trumpi besoj se do anoncë që do kandidojë përsëri. Kjo është domethënë ka dhënë të tëra indicjet, megjithëse një nga rivalet e tij më të mundshëm brenda Partisë Republikane mund të jetë DeSantis. Ju jetoni në Florida. Çfarë ndodh në Florida? A është guvernatori DeSantis me të vërtet një kandidat potencial dhe çfarë i jep peshë, po themi, kaq të madhe që mund të kandidojë për president? DeSantis kur ka fituar në fillim nuk ka qenë ndonjë surprizë e madhe, mirë po gjatë kohës të pandemisë ka bërë një menaxhim të jashtëzakonshëm. Dhe shteti i Floridës nuk e ka ndier pandeminë, kur në krahasim me shtetet e tjera si New Yorku fjala vjen. New Yorku u kthye në një shtet ushtarak, ku biznesi u shkatërrua, ku kudo që të vinje duhet të kishe kartën e vaksinës, nuk fuqe dot as në restoran. Dhe njerëzit nuk reagojnë mirë ndaj të dorëzimit të drejtave të tyre. Kjo e ka bërë DeSantis më famoz. Zoti Novaku, ku e bazuan më shumti fushatën aty në Florida Demokratët dhe Republikanët? Në përgjithësi fushata në Florida bazohet në Miami. Në Miami, në Tampa bëhet pak, po Miami në përgjithësi mundohet fitohet gjithmonë, sepse atje është vota demokrate, atje është e kanë treguar vazhdimisht edhe në zgjedhjet e para 4 vjetësh, atje ka humbur Charlie Crist përsëri për governator, sepse kërkovi që të shtyhej dhe një orë qendrat e votimit të rinin hapur dhe një orë dhe gjykata ja rrezovi. Nuk e pranovi deri në orën 8. A ka komunitet të gjerë shqiptarësh në Florida, zoti Novaku? Ka, mund të jenë diku ke 100-120.000 shqiptarë në Florida. Si shkon vota e tyre me aq sa ju dini, domethënë si ndahet vota e tyre? Shumica e shqiptarëve janë republikanë, nuk e di për fat të mirat e keq. Shqiptarët janë konservatorë nga natyra, kurse kur vinë në Amerikë kanë të bëjë vendi ku ata kanë qëndruar. Në Florida anojnë republikanë. Në New York janë demokratë shumica. E kuptoj. David, we're here together. So we were talking before about economy. What is the problems, in your opinion, that the American economy is facing, and what is the Republicans and the Democrats saying about the economy over there? It's a good question. Some of the problems Disa nga problemet me cilat po përballen ekonomia amerikane are not that dissimilar nuk janë të ngjashme from the problems that are being faced here in Albania. Nga problemet që janë këtu në Shqipëri. When citizens go to fill their cars up with gas, kur qytetarët shkojnë që të mbushin makinën me naftë, they've noticed a 25 to 30% rise in the price kanë of parë që petroleum. është rritur 25 deri në 30% çmimi. Very similar situation in the United States as well. So Kjo është një situatë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. inflation is Inflacioni and cutting into the savings and the income of Americans. Po i gryen të ardhurat dhe kursimet e amerikanëve. And the housing market, which is a large part of the American economy, Dhe imobiliaret që janë një pjesë e madhe e ekonomisë amerikane is becoming shaky because of the fact that po shkundet interest për rates shkak are se rising interesat janë duke u rritur. very high. Janë shumë të Mortgage larta. rates, Gjithashtu edhe qeraja. for buying houses Edhe are blerja e going up. shtëpive, çmimi është duke u rritur. And as a result, there is a lot of insecurity Dhe si rezultati i kësaj ka shumë pasiguri among families in the United States midis familjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, over their economic prospects in the future. sa I përket të ardhmes së tyre ekonomike. Do you think there is going to be somehow like a pessimistic point of view on economy in the States, or there is somehow a big optimism inside the Americans that they are going to push the economy even though there was coronavirus and this China trade war? Pra do të ketë një lloj optimizmi amerikan për ta shtyrë përpara ekonominë e tyre pavarësisht koronavirusit, war in Ukraine, luftës në Ukrainë dhe luftës tregtare me Kinën. Certainly all those factors are impacting. Këto faktorë janë duke ndikuar. Kina, US-Chinese relations are marrëdhëniet at mes an Kinës dhe all-time low. ShBA-s janë në pikë të ulët. Right.
And the war in Ukraine is also Edhe lufta në causing Ukrainë general price është rises. gjithashtu duke sjell rritje të çmimeve. And I think for the most part, Republicans and Democrats Dhe mendoj se republikanët dhe demokratët në pjesën më të madhe do see eye to eye about the Ukraine situation. janë dakord sa i përket situatës në Ukrainë. But in terms of how they would deal with the economy, Por mënyra se si ata mund të merren me ekonominë, it appears that the Democrats duket se are demokratët better placed janë më të mirë to deal pozicionuar with domestic economic për të marrë solutions me ekonominë e brendshme than the Republicans. se republikanët. But with a House that will be Republican Por me një dhomë kongresi e cila do të jetë republikane and a Senate that's likely to be Democrat, dhe një senat i cili mund të jetë dhe mund të shkojë drejt demokratëve, it will be difficult do të jetë to e get vështirë meaningful, për të marrë solid legislation legjislacion through Congress. të fortë nga Kongresi. And that will be a problem for 2 years. Dhe ky do të ishte një problem për 2 vjet. Do you think that this kind of not having solid legislation coming from the Congress, is it going to be a problem for the presidency to finish the goals that they have set? Do të jetë një problem për presidencën që të çojë përpara ata ose si thua premtimet që ka bërë presidenti Biden? I will give an optimistic answer. Do doja të jepja një përgjigje optimiste. I feel that Mendoj leaders dhe kam among the Republican and Democratic parties se liderat demokrat dhe republikan within the Senate and within the House brenda Senatit dhe Kongresit will have to make an extra effort, duhet të bëjnë një ekstra effort to get the legislation për ta that the Americans need, për ta kaluar that the ligjet citizens që kërkojnë qytetarët amerikanë. through the Congress and to the desk of the president. Që ta çojnë nga Kongresi drejt në tavolinën e presidentit amerikan. So it is possible, Pra është e mundshme, but it will take attitudes and do të dojë qëndrim dhe sjellje that are much different than what we që have been janë witnessing over ndryshe the nga last ato që little ne while. kemi parë këto kohë të fundit. Zoti Novaku, lidhemi sërish së bashku. Flitet në për analizat të ndryshme sa i përket një polarizimit të shoqërisë amerikane, ka një lloj ndarjeje të thellë, një lloj ekstremizmi mes palëve. E sheh një gjë të tillë ndërsa jeton aty, ndërsa merresh me sipërmarrje, ndërsa ke kontakte me amerikanë apo me etni të tjera? Po, ka një ndarje të madhe. Në fakt, pas presidencës të Trumpit ka filluar një ndarje madhe, midis njerëzve. Nuk ka ndodhur më parë. Do të thënë, kam 23 vjet këtu, asnjëherë nuk kishte ndodhur më parë që të ishte kjo ndarje këtill. Dhe faktikisht, në këto zgjedhje kanë dalë shumë republikanë të votojnë. Po, do të thënë, numri i votuesve ka qenë jashtëzakonisht i madh. Kanë dalë të gjithë. Se është një ndarje që ekziston dhe është vështirë për t'i bashkuar. Do të thënë, do të duaj një figurë tjetër që t'i bashkonte. As presidenti Biden nuk mund t'i bashkojë, as Trumpi me rikthimin e tij nuk mund t'i bashkojë njerëzit me. Po pse mendon se edhe Trumpi me rikthimin e tij nuk mund t'i bashkojë? Nuk mund t'i bashkojë, sepse këto ndarje nuk kanë ekzistuar para Trumpit. Me ardhin e Trumpit dolën këto ndarje. So nuk ka marrë një vendim që t'i bashkojë këta njerëz. Ai vazhdon i ndan me politikat e tij. Vazhdon i ndan. E sheh, le të themi, si e sheh garën e Trumpit për 2024-ën? Garën e Trumpit besoj se do kandidojë dhe në qoftë se ata marrin, që do ta marrin, House of Representatives, Kongresin, do mundohen ta shkatërrojnë Joe Biden, atë që David nuk e tha, sepse këtë House këtë punë do bëj. Për këto 2 vjet s'kan për të bërë asnjë gjë, asnjë ligj, përveç se të mundohen të impeachin vazhdimisht, do ta impeachin Biden, që kur të vinë zgjedhjet e tjera ta kenë kollaj për të mundur. Do t'i dëmtojnë figurën. Dhe cilat janë disa nga mënyrat për shembull që mund të përdorin për t'i dëmtuar figurën presidentit Biden? Po vazhdimisht ata një problem që ka shtruar është ndihma që u dha për herë të dytë. Domethënë ndihma e coronavirus, pasi Biden mori presidencën, ju dha njerëzve një ndihmë të dytë, që faktikisht nuk ka funksionuar. Mund të ketë funksionuar për momentin, mirë po kjo është pasoja sot që ka sjell inflacionin. Sepse e dëgjova zotin Felsen që tha
bërë një krahasim me Shqipërinë. Në fakt në Shqipëri ekonomia ndihet sepse nuk ka punë. Këtu ka punë, këtu nuk ka krah punëtor sot. Njerëzit nuk duan të dalin në punë, sepse Biden administration ja u shtyvi që të vazhdonin të rrinin në shtëpi dhe të paguheshin përsëri. Dhe kjo është një pikë që DeSantis në fakt e fitoi, sepse DeSantis sa në shtetin e Floridës duhet të dilnin në punë. E kuptoj. Duhet të dilnin në punë dhe është një pikë që këta do vazhdojnë ta impeachim vazhdimisht. E kupton? Zoti Felsen tha pak më herët se DeSantis në Florida ka arritur që të marrë shumë vota hispanikësh. Është e vërtet? Po, është e vërtet sepse një nga Marco Rubio është kubanese dhe është një fitore madhe për Partinë Republikane, Marco Rubio. Këta e kanë kuptuar republikanët me kohë që kur nuk kandiduan Charlie Crist, se Charlie Crist ka qenë governatori i Floridës dhe e ka lënë mandati për të kandiduar për senator, dhe republikanët kandiduan Marco Rubio, sepse ai mund sillte votat latine. E kuptoj. Mr. Felsen, what do you think about the polarization of the society in the United States of America? Many commentators talk about that. Çfarë mendimi ke për polarizimin e shoqërisë së Shtetit të Bashkuara të Amerikës, pasi shumë analistë dhe komentatorë flasin për atë? I think I just wanted to comment on something that Klarenc said. Doja të komentoja diçka sa i përket asaj që tha zoti Klarenc. One of the breakthroughs of the DeSantis Një nga election is that pikat e DeSantis në këto zgjedhje është se ai mori shumë vota latinësh, hispanikësh, që nuk shkonin tek republikanët më herët. Dhe kjo është diçka që u vure nga demokratët. Dhe lidershipi demokrat thotë se nuk quam shumë burime në Florida. At the Democratic Party headquarters right now. Dhe kjo është diçka për cilën janë duke menduar në selinë e Partisë Demokratike atje. It clearly was a victory for both Rubio and por ishte një fitore për Rubion dhe për DeSantisin dhe për Partinë Republikane. Concerning polarization. Sa i përket polarizimit ndasisë. You know, a couple of comments. Disa komente. First, Së pari, it would be worrisome do të ishte if the Republicans in Congress paksa e frikshme në qoftë se republikanët në Kongres do të ndërmerrnin veprime drejt për drejt kundër presidentit Biden, sesa të punojnë së bashku me demokratët për të krijuar legjislacion që do t'i ndihmonte qytetarët amerikanë. Disa thonë se kjo do të jetë një lloj hakmarrjeje për atë çfarë demokratët bën me investigimin e Trumpit. Gjithsesi, mendoj se polarizimi në nivelin politik, nëse do të reduktoj, do të shkonte duke ulur gjithashtu edhe atë që ne shohim edhe në shoqërinë amerikane, në përgjithësi. So I think that we need to see ajo që ne duhet të shohim është disa hapa që nga liderat e sistemit politik dhe liderat e shoqërisë civile për të ulur tensionet që janë rritur dhe kanë sjellur një lloj ndasie që ne e kemi parë sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. What do you think about the Nancy Pelosi Act, a man going over there and hitting her husband? Rasti i Nancy Pelosit ku një burr hyri në shtëpinë e saj dhe goditi bashkëshortin. It's very unfortunate, and obviously this individual probably individ kishte sëmundje mendore. It should also be pointed out. Duhet thuhet gjithashtu që nuk e ul gravitetin, influencën e asaj që po ndodh sot shoqërinë amerikane, që individi në fjalë ishte kanadez që ishte ilegalisht në atë vend. Dhe realiteti është se ka shumë individ që janë radikalizuar për të bërë gjëra ekstreme,
things going on the me gjërat që janë duke shkuar, që dalin në internet nëpër website, social media, në media sociale, that communicate very irresponsible që komunikojnë në mënyrë shumë të pahishme, that lead to the që demonization çojnë në demonizimin of politicians, të politikanëve, and that is undeserved. dhe kjo është e pamerituar sepse politikanët janë aty për të i shërbyer And vendit they work very hard. dhe punojnë shumë, And even if you do not share the opinion edhe nëse nuk ndanë mendim të njëjtë me ato, of someone of a political party, që i përket një partie politike, që është i partisë tjetër, if you live in a civil në qoftë se jeton country, në civilized country, një vend të qytetëruar, then you need to respect atëherë the duhet other të side respektosh and not resort pjesën tjetër in any sense to dhe të violence. mos And the shkosh act drejt dhunës. it was horrific Akti ishte i të frikshëm, i të mërshëm. and very upsetting. Dhe jam me të vërtet i shqetësuar dhe i mërzitur për atë që ndodhi. Zoti Novaku, kthehemi sërish së bashku dhe një pyetje që ne shqiptarët e kemi shumë qef. Çfarë ndodh nëse për shembull republikanët marrin një lloj fuqie, ndryshojnë politikat e jashtme, për shembull si ndikon te Shqipëria, çfarë ndodh me Ballkanin, çfarë ndodh me Kosovën, si funksionon kjo lloj gjëje? Nuk besoj se do ndryshojë asgjë, pasi Departamenti i Shtetit ka pranet e veta. Ne japim shumë rëndësi në Shqipëri Departamenti i Shtetit, por në fakt nuk është se komplet Departamenti i Shtetit merret me Shqipërinë. Atë janë 3 specialistë që po them janë specialistë që e njohin Shqipërinë ndoshta më mirë se unë dhe ti. Po. E kupton? Një nga këshilltarët që ka qenë aty ka shkruar boll libra për Shqipërinë. Ka qenë një nga këshilltarët e Departamentit të Shtetit për Shqipërinë. Sa ata njohin situatën mirë, so kushdo që të vijë, nuk mund t'i marrë këta specialist dhe t'i transferojë, t'i çojë diku tjetër për të vënë njerëzit e vet që të merren me Shqipërinë. So politikat e Departamentit të Shtetit nuk ndryshojnë në bazë të qeverive këtu. Është shumë e vështirë që të ndryshojnë politikat e Departamentit të Shtetit, pasi ato janë politika afatgjatë. I was asking Klarenc, and I want to ask you about that. What do you think about, is there going to be a change in international politics, let's say about Balkans, if the Republicans take the House, for example? A do të ketë ndryshime, për shembull, nëse Republikanët fitojnë Kongresin, ka ndonjë ndryshim politike ndaj Ballkanit? It's a good question. And my initial reaction Reagimi im I parë is është se that there will be no change nuk do të ketë ndonjë ndryshim policy towards the Balkans. në politika sa I përket Ballkanit. I think now Mendoj se tani both parties të dyja palët do not want any nuk escalation duan përshkallëzim of the të situation tensioneve between Kosovo and midis Serbia, Kosovës dhe Serbisë. and they want to find a solution Duan të gjejnë një to the zgjidhje license plate issue. sa I përket çështjes së targave. Thank you. Zoti Novaku, kthehemi sërish së bashku. Do doja të njëjtën pyetje që I bëra edhe zotit Felsen. Si u ndoq rasti që bashkëshorti I kryeparlamentares Nancy Pelosi u plagos nga një person? Si u komentua? Në përgjithësi njerëzit e bërën të madhe se qëllovi në sezon fushate. Kundra Nancy Pelosit është bërë një luftë e madhe. Ka shumë njerëz që kanë krijuar një antipati për Nancy Pelosin, nga që ajo ka shtreguar vazhdimisht në Partinë Demokratike shumë e fuqishme deri tani. Këto se kanë nxjerrë dhe teori konspirative dhe pothuajse çdo gjë e kanë hedhur aty për ta degraduar Nancy Pelosin. Sa më shumë ta dëmtojnë si figurë politike. Por nuk ka shkushtuar ndonjë rëndësi e veçantë. Përveç fushatës politike, nga populli në përgjithësi asnjë rëndësi e veçantë. Nuk intereson shumë njerëzve se çfarë ndodh me Nancy Pelosin. E kuptoj. Ose me një politikan personalisht. E kuptoj. Ndalemi në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish në studio. Rikthehemi sërish në studio të nderuar teleshikues për të folur për zgjedhjen e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Doja ta pyesja zotin Felsen për marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mr. Felsen, how do you see the relation between Albania and USA? It's a good question. Është një pyetje e On the mirë. whole, very positive. Në përgjithësi, në tërësi janë shumë të mira. Albania is a NATO member. Shqipëria është një vend antar I NATO-s And it has been contributing dhe a ka lot kontribuar shumë
in different areas. Në fusha të ndryshme. Running the military exercises in Durrës. Sa I përket servitës ushtarake në Durrës, Defender 2021. Right, to being involved in duke u përfshirë në ndihmën ndaj Shteteve të Bashkuara për çështje të ndryshme, fusha të ndryshme që I është kërkuar. Ka gjithashtu edhe diçka pozitive sa I përket Shqipërisë, që është zgjedhur një antar jo e përhershme e Këshillit të Sigurimit në OKB për 2022 dhe 2023. Gjithsesi, në të njëjtën kohë, ka disa shqetësime që Shtetet e Bashkuara kanë treguar për çështje të korrupsionit, transparencën, shtetin e së drejtës, dhe këto janë thënë shpesh edhe nga ambasadorja. Gjithsesi, mendoj se në tërësi there was a recent celebration of 100 years of relations between the two countries. U festua edhe 100 vjetori I marrëdhënieve mes dy vendeve. And the words of the American side were sincere that fjalët they look forward to e tyre amerikanët ishin të sinqertë ku thanë se shohin për të vijuar marrëdhëniet e mira dhe bashkëpunimin në të ardhmen. Zoti Novaku, e njëjta pyetje edhe për ju, si I shihni marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë? Ju ndodheni atje prej vitesh, antar I Vatrës, sipërmarrës, e të tjerë. Si çfarë po ndodh? Si e shihni dinamikën? Relatat midis Amerikës dhe Shqipërisë në përgjithësi janë të mira, pavarësisht se, siç e tha dhe zoti Felsen, këta I kanë shprehur pra kënaqësitë e tyre. Dhe ajo që është më e frikshme që këta vazhdimisht e shprehin është që aty është korruptuar shteti. Shteti me krimin janë bërë një, dhe këtë problem e ka paraqitur ambasadori amerikane, e ka paraqitur Departamenti I Shtetit Dash në raportet e tyre vazhdimisht periodike, se kjo është një problem që duhet luftuar. E këton për fat e keq neve sot opozita tonë është e përçarë, sot nuk ka një alternativë. Në qoftë se ne do kishim patur një alternativë tjetër, me siguri Amerika do kishte edhe në maksimumin për ta rrëzuar, të largonte këtë qeveri qeshtë. E kuptoj. Mr. Felsen, how do you see the Republicans and the Democrats with the situation in Ukraine? And as a politologist and a professor in international relations, how do you see the war over there? Is it going to prolong much? Se përket luftës në Ukraina, do të zgjasit e cili është qëndrimi I republikanëve dhe I demokratëve? Again, I'm hoping Sërish, mendoj, shpresoj se lufta nuk do të zgjatet. Mendoj se tani të dyja palët, republikanët dhe demokratët, në përgjithësi janë në të njëjtin hap sa I përket kërkesës që lufta të shkojë drejt fundit dhe të ndihmuarit ndaj Ukrainës. Gjithsesi, mendoj se lufta duke vazhduar, mund të ketë disa nga republikanët që do të ndërtojnë një lloj qëndrimi sa I përket të ndihmës ndaj Ukrainës. Por do të duhet ta shohim në të ardhmen. Zoti Novaku, po në Amerikë si trajtohet çështja e luftës në Ukrainë? Ka ndikuar tek ekonomia dhe si? Ka ndikuar në fakt, një nga arsyet që ka ndikuar është karburanti, se detyrimisht që duke Amerika I dhënë Europës karburant, dhe nuk merr, në fakt Amerika merr shumë pak nga Rusia, merrte diku në 5%, që nuk është do një numër I konsiderueshëm për Amerikën. Po me shitjen që këta po I bëjnë në Europë, ka rritur çmimin e karburantit. Duke rritur çmimin e karburantit, ato shkojnë zinxhir, pastaj transporti. Një nga industritë më të mëdha në Amerikë është transporti me kamion të mëdhenj. Dhe me distanca të gjata. Dhe ajo ka sjell dhe rritjen e ushqimeve dhe të gjitha të mirave të tjera që duhen për të vazhduar ekonominë. Përveç kësaj nuk ka patur ndonjë ndryshim tjetër. Ju merreni me biznes atje, a ka vështirësi, sheh ndonjë lloj vështirësie? Kishim pandeminë më përpara, tani kemi një lloj lufte tregtare me Kinën, kemi luftën në Ukrainë. Si e sheh situatën me syrin e një personi që merret me biznes?
Ka vështirësi, në përgjithësi gjatë pandemisë filluan të kishte mungesa ushqimesh, ushqime të ndryshme. Dhe çmimet filluan të rriteshin. Të them të drejtën, disa nga çmimet besoj se u abuzua me disa nga çmimet, mirë po dhe lufta tani përsëri çmimet i vazhdon të mbaj lart, e kupton? Për shembull, të jap një shembull konkret, një thes mielli me fillimin e luftës kaloi nga $13 në $27 për 24 orë. Dhe kupton, kanë filluar lëvizjen çmimet që detyrimisht do efektoj dhe ekonomi këtu. E kuptoj. Mr. Felsen, I want to go into another point. It's like the US and China. It looks like they're into a trade war, let's say. There is tensions about Taiwan. And do you think that this is going to affect, let's say, the Balkans? It's like where we live over here. And how may it affect the Balkans? Sa i përket Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një temë është edhe Tajvani dhe përplasja me Kinën, lufta rrethënore. Dhe ajo që na intereson faktikisht është a mund të ketë ndikim në Ballkan dhe si vjen ky ndikim në Ballkan? It's a very good question. Është një pyetje shumë e mirë. The main way Rruga e vetme ka një lidhje është se Rusia është duke sfiduar hegemoninë amerikane në pika të ndryshme nëpër botë. Jo vetëm në Ukrainë, por edhe në Ballkan. Ka raporte të ndryshme se rusët po i shtyn serbët që të përshkallëzojnë situatën në Kosovë. Dhe Kina është duke parë çdo gjë që Rusia po bën. Dhe po mendon nëse ky është momenti për t'i sfiduar Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Taiwan. Por mendimi im është për momentin mendon se çdo lëvizje ndaj Taiwanit është shumë e rrezikshme. Por këtë do të tregoj vetëm koha. Studion Novaku, do të ndalemi bashkë edhe në një pyetje të fundit, do doja për komunitetin shqiptar. Kishte shqiptar që garonin? Ka patur shqiptar që garonin, ka qenë një Adrian nga Kosova që garonte këtu në Florida, ka qenë një vajzë Lindita Berberia Gastra në New Jersey, ajo kandidonte për Board of Education, Adriani kandidonte për kongresmen të shtetit të Floridës, jo kongresmen në nivelin federal, dhe që të dy kanë fituar. Lindita ka qenë me Demokratët, Adriani me Republikanët. Pra i kemi nga të dyja krahët. Nga të dyja krahët. Po, dhe sa i përket lobit shqiptar, a mund të themi se ka një lloj fuqie tashmë, projekton një lloj fuqie? Në fakt të vetmen herë që lobi shqiptar këtu ka treguar fuqi ka qenë lufta e Kosovës. Përveç luftës së Kosovës, nuk ka treguar asnjëherë tjetër ndonjë fuqi që të thuash shqiptarët u bashkuan. Në përgjithësinë na bashkon e keqja. Është natyra e njeriut kjo. E kuptoj. Mr. Felsen, I wanted to ask you the same question about the Albanian lobby and the Albanians in the United States. As you know, the politics over there, you got contacts over there, and Klarenc was saying about a time when in 1999 the Jewish lobby and many other the big lobbies over there helped during the war in Kosovo. What do you think about the Albanian lobby over there and how can it expand its importance in your opinion? Sa i përket të ndihmës që ka dhënë lobi hebre për shembull Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitin 1999 gjatë bombardimit të Kosovës, mediat kryesore paraqitej lajmi për Kosovën, për genocidin që po kryej dhe lobi shqiptar, siç e tha edhe zoti Novaku, ishte në kulmin e tij në përdorimin e fuqisë që Amerika të ndërhynte për të shpëtuar shqiptarët nga kasapi i Ballkanit Milošević. Është një pyetje interesante. Në 90-ën, duke parë sulmin në ish Jugosllavi që ata serbët bën në Bosnjë dhe në Kosovë, Shtetet e Bashkuara u mblodhen një forcë ndërkombëtare për t'i dhënë fund sulmit të serbëve në Kosovë. Sot, që nga ajo kohë, ne kemi pasur paqe në rajon.
It's a question I can't really answer. Është një pyetje që nuk mund t'i përgjigjem shumë sa i përket lobit shqiptar të Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse njoh dhe di se çdo grup etnik apo kulturor formon grupe interesi për të lidhur, për të lidhur me Kongresin, me ligjvënës, në mënyrë që për të dhënë zgjidhje problemeve të tyre, atyre gjërat që kërkojnë dhe interesave të veta. Mënyra se ajo se si po ja dalin shqiptarë o amerikanët, nuk di se këtu kemi ADF-n, which builds and creates a lot of infrastructure here. Ndërton shumë infrastrukturë. I know that there are linkages of many politicians here to Di që ka lidhje mes politikanëve shqiptar dhe atyre amerikan, por se sa të organizuar apo të suksesshëm, nuk e di, nuk mund t'i përgjigjem kësaj lloj pyetjeje. Thank you very much for being in the studio. Thank you very much for having me. Zonja dhe zotrinj dhe zoti Novaku, faleminderit edhe ju që e gjetët kohën për këtë hapësirë interviste. Faleminderit edhe. Jetë mirë.